Për asnjë moment nuk largohet nga fëmijët kur hyn për t'u freskuar në det. Unë normali kur hyn deti, unë hi me smit-mit edhe shëqraj, se kam obligim. Oshë në bytje thëllësia, për shamull mundën të atu shkoqe që mundën më ndo. Vëmendja është shtuar edhe pas rasteve të fundit të humbjes e jetëve në bregdetin shqiptar, ku edhe nuk ka fort shpëtimtar të angazhuar. Roje bregdetor s'kun po anë e s'kërkun, as jo, s'kun po kërkun. Se du të më kon ato shtëpizat nalta, për mi këshirë për të mija është mëjtët as mëjtët. Ndonë se rojat nuk shien askund në det nga pushuesit e plajit, ka raste kur atyre u tërhiqet vëretja kur futën thell në det për të notuar. Pëj silën me maturra, nena, akolla. Me dalja nena me një herë, na këthejnë të nena. Ju këthejnë, ju ka ndonë? Po, me herë, këthejnë këtonë të nena, hoku i peshka qenë, ta që ako që dhjën. Të tjerë apelojnë tek autoritetet që siguria të jetë më lartë. Bashkia është ajo që duhet të marri për sipër këtë detyrë dhe që të pajisi me njerëzit e duhur dhe specialista që janë, të që kemi një gjuhë që kanë fituar dhe licencat për këtë punë. Por zyrtarë të bashkisë thanë Klan Kosovës përmes telefonit se kanë pasur vështërsime që nuk kanë njerëz të trajnuar që t'i vendosin si kujdestar. Megjithatë, nga zyra e medjeve të këtij institucioni u deklaruan se është lidhur një marrëveshje me operatorët turistik që kanë plazhet private për të vendosur ata rojet bregdetare në çdo 300 metra. Deri të bëhet kjo, rojet e vetme si duket janë mirëmbajtësit e çadrave. Në terrenin tonë që kemi këtu të shazlonët çadra për ndryshe, na e kemi sigurinë kemi. I kemi 2-3 punëtorë para jo. Ndryshe nga bashkia, Krasniqi nuk përmend marrëveshje. Bile thot se ata duhet të rregullojnë punën e sigurisë. Bashkia duhet të ketë masat e veta patjetër. Patjetër duhet të ketë. Po ta nuk e di, më shumë kanë lënë mazdore që nuk ka rreziqe plazhi Durrësit. E në shërbimin e urgjencës spitalore të Durrësit thonë se rrezik më i madh janë temperaturat e larta për të sëmurit kronik, sesa mbytja në ujë duke pas parasysh se uji është i cekët. Një shkak kryesor është sëmundjet kronike, të cilat bëjnë kryesisht dalim të zemrës ose arrest kardiak, dhe sëmundjet tjera, komulsione, dopsi. Megjithatë, domi ka një apel për grup moshat e caktuara. Gjithmonë kur shkon një moshuar ose një fëmijë ose moshuar të ketë në krah një më të përgatitur si fizikisht, ashtu edhe për ndihmën mjekësore. E kjo është pamja që kishte të dielën plazhi i Durrësit. Për gjithë këta njerëz kujdesen vetëm 3 ekipe të urgjencës.